Ndërkohë, presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, ka deklaruar se sulmet në territorin e armikut ndryshojnë rëndësisht situatën dhe kthejnë luftën në shtëpi në Rusi. Sipas tij, sot ja vlen të lavdrojnë luftëtarët Ukrainës për saktësinë e tyre, shkatësinë në territorin e armikut, që për të është një kthesë thelpsore. Ai vuri në dukje se një depo tjetër armësh në Rusi ishte dëmtuar dhe ishte një depo e rëndësishme municioni për pushtuesit. Ai falenderoi të gjithë ushtarët e forcave të mbrojtjes dhe të sigurisë të Ukrainës, të gjithë ata që janë përfshirë në operacion. Presidenti shtoi se ishte bërë gjithashtu një punë e mirë nga shërbimi i sigurisë shtetërore i Ukrainës në një arsenal tjetër të trupave ruse. Me 21 shtator, dronët SBU goditën infrastrukturën e aeroportit ushtarak Shaykodva në rajonin Kaluga të Rusis, ku janë stacionuar bombarduesit strategjik të U-22M. E në Shtetet e Bashkuara të